Sa të rëndësishëm e kanë shqiptarët që të kujdesen për imazhin? E kanë shumë të rëndësishëm. Tani, në vitet e fundit, është bërë edhe trend kujdesja për imazhin. Përveç se është kujdesje vetjake, është bërë edhe trend. Pra njerëzit nuk dalin më të pa hidratuar. Sepse vite më përpara shihnin njerëz, shiftin fytyra të pa hidratuara, pra ishin të thara. Tani, okay, ka, nuk po them që është pjesa më e madhe e popullatës, po themi 70% tani kanë marrë një edukat se si të trajtojnë veten, se si ta mirëmbajnë dhe i drejtohen dhe qendrave estetike. Më pas, kurioze jam të di, pasi ti bën një trajtim fytyre, duhet pas sa kohë është ta bësh këtë trajtim? Varet çfarë trajtimi bën. Për shembull, nëse ne aplikojmë acidin hyaluronik, ai mund të aplikohet një herë në vit, një herë në një vit e gjysmë, varet nga nevoja, varet nga përthithshmëria. Acidi? Për çfarë shërben? Ne kemi shumë nevojë. Vjen një moshë që prodhimi i kolagjenit dhe i elastinës është shumë i vështirë. Po themi mbas moshës 20-25. Përdoret. Dhe jo, prodhimi i kolagjenit është i vështirë. Pra, trupi, organizmi, individit nuk arrin të prodhoj sasi të duhur kolagjeni dhe elastine. Duke pasur munges të kolagjenit dhe elastinës, fillon procesi i plakjes. Atëherë, ne për të zëvëncuar kolagjenin dhe elastinën e humbur, përdorim zëvëncusin, acidin hyaluronik, që stimulon prodhimin e elastinës dhe kolagjenit në organizëm. Kur përdoret dhe kur duhet të përdoret? Duhet të përdoret, mendimi im gjithmonë, duhet të përdoret në moshat 20-25, pra kur fillon bie prodhimi i elastinës dhe kolagjenit.